Heimalin. Dhe pa akuzat, pa të ndërra 4 vite kërë lypi votën, lutëm ka përni për këtë fletur, se gjitha. Dhe në kës, se dhe meja ka kërë të punë të loja për Prishtinë, është programin cilin e kemi hartu bashkë. Kolektori që kalion ka palat e riris për mes njumit Graçan ka do këtë mbyllë dhe nuk do të paraqes më problem për Heimalin. Programi dytë ose kërkesa dytë ka të bëj me vet kërkesat e banorëve të Heimalis, ka të bëj me ndërtimin e rrugicave me kubza dhe asfalt. Sportistat e Heimalis gjithmonë kanë hek kesh me stadion, e jona është me ndërtu stadionin e Heimalis. Mendojmë që duhet me promovu sportin më shumë, por mendoj që bashkëpunim me juve ne do të ndërtojmë shtëpinë e kulturës për Heimali, se ka shumë talenta në Heimali. Ideja themelore është me ndihmu poqet më shumë me subvencione. Por ata që nuk e dinë, këtë vit Komuna Prishtinës deri në 6 mujore në parë, domethënë kur e ka dërzu raportin kuvend, vetëm 3.000 euro i ka dhënë për bujqësi. Kjo është marrë. Pjesë e premtimit ton, premtimit lokal këtë rast për Heimalin, është ndërtimi i rrugës që lidhet me Matiçanin më para prish zhvillimit të Prishtinës. Dhe kaq po e mbyllim të Komunës së Prishtinës. Ne sot ishim në kohët me pushun nga pak,